Kthehemi në studio dhe si që para lajmëruava, tash do të flasim me doktor Basri Sejdiun, i shkarkuar nga drejtyra e drejtorit të shërbimit klinik Spitalor Universitar të Kosovës. Kolega ime Trina Zuka është me të dhe do të realizoj intervistën me të dhe do t'ja kaloj linjen. Trinës Trina, po t'kaloj linjen, përshëndetje. Bashkim jemi këtu në QKUK në hapësirat e kardiologjisë, ku së bashku me zotri Basri Sejdiun do të zhvillojmë një intervist. Pas shkarkimit të ti, ky i është rikthyer punës së ti në kardiologjin invazive. Për të folur më në detaj rreth të rejave për shkarkimin e ti, do të zhvillojmë një intervist dhe më në detaj do të na flas vetë zotri Basri Sejdiun. Zotri Sejdiun, faleminderit shumë për kohën. Atëherë, para dy dite, do të thotë u tha se ju mund të riktheni në punë brenda 8 ditëve pas vendimit të inspektoratit të punës. Si e komentoni, do të thotë, këtë vendim të inspektoratit të punës? Faktikisht, ndihem shumë mirë, fakt si individ, po edhe si shoqëri, do mund që ekziston një institucion si që është inspektorati i punës, e cilë në dy vendime, vendimin e shkallës e parë dhe vendimin e shkallës e dy, detyron bordin që në fakt konstaton një shkelje ligjore dhe jo të një ligje, po të ikon tri ligjeve që i ka bo bordin me shkarkimin tim dhe me këtë vendimin e shkallës e dytë detyron mënyrë, po mënej pa ankesa, po mënyrë të ekzekutushme që të zbatohet vendimi dhe të bëtë rikëthimin e punë. Është ta fakt 8 ditorë, pas taj në procedura ligjore tjera nëse veç nuk zbatohet, ato e në qështje e inspektoratit. Mirë po, po them edhe njerë që shkarkimi ka ndodhë jashtë leqëm, kam qenë edhe mësafer në imarsh, në fakt një bërdi cili njërë jo profesionale, njërë jashtë leqëme, me disa pika të shkarkimi që kanë qenë jo kompetence imja, do në të gjitha pika të listuara, si që ka qenë performansa, kërë është fjallet e performansa, më them që një bërdi që tre mujë ka qenë në detyrë, dhe të vlerësoj performansën time tri vjeqare, që se cili qytetar dhe se cili pacient dhe kolege dhe në që gjatë këtyre 3 viteve kemi bërë shumë kthesa pozitive dhe kemi jepë një dritë në fund që vërtet është duke ecur marë shëndetësia dhe kjo dëshmon me faktin që të gjitha shërbimet shëndetësore jenë avansu, është bërë investime në poliklinika, jenë funksionalizu shërbimet dhe aja që në bënë unë i krenarë është edhe projektet nacionale, trajtimi në fartin në dyurët e para, trajtimi i fortë në 24 orë, si edhe stroke center apo sulme tru, do në këto projekte që nuk i ka dhe regjioni, dhe aja projekte të tila nënkuptojnë performansë, do në kjo është performansë. Mandej ka qenë raportet auditorit të mbranshëm që në fakt kanë qenë performansë pozitive, jo negative, dhe shumë pikat të tjera cëllës kanë qenë kompetisë. Këtë e ka vërtetua dhe vendimi edhe i shkallës e parë dhe shkallës e dytë dhe pres ekzekutimi dhe këthimin tim në një pozitë të cëllën vërtet që në fillim kanë thonë nuk është privilegjë, është një përgjegjësi mjaftë e madhe, mirë po kur shofish që punët mund të ecin marë dhe mund të kthehet shpresa që në Kosovë mund të avancojnë shërbimet publike edhe institucioni publik shëndetësor, atëherë ka qenë një motiv, do mënë që për kunder lodhës o për kunder përgjegjësive të i marën një përgjegjësi të tilë. Jam i gatshëm të vazhdoj prapë, do mënë në interes të institucionit dhe në interes të pacientët, sepse të ke fundit pacientët nuk kanë faj. Ne gjithë kësaj kohët e menagjimit kemi këthy shpresën të pacientët të gjithë të hapim derën që të trajtonë në institucionit tona publike, jo të bredhen në për, më të themi, në vendet cëllat jenë të kushtushme, qoftë në për spitale private apo jashtë vendet. Kemi klinika që dy vitet e fundit nuk kanë referu asnjë pacient jashtë, dhe tani ndodhe kundër ta, dhe kur është fjala për bordin dhe vlerësimin e performancës, me ndaj që është një shkelje mjaftë e madhe ligjore, sepse dami që i shkaktohet institucionet është, më të themi, me matur qoftë nga aspekti monetar, apo qoftë nga aspekti shërbimeve, është një dështim nëse një punë e cëla po avancën të ndalësh në gjyës, apo ta këthesh në regresion, mund të shifni shtretën në për koridor të cilët kanë qenë të destinuar për pacientë dhe mungesa një shtratit në vendin e dur do të thotë 1000 euro për pacientën në institucionet private. Dhe bordi cili ka marrë një vendim të tilë, mendoj që është përgjec, nuk mund të kuptoj që një bordi cili u dhejsh një institucion ka që të malë, të shkel ligjen
dhe në fund vinë dy vendime, mos të ekzekutoj këto vendime, atëherë kalon në diçka tjetër, ka edhe përgjegjësi tjera, domethënë ligjore, që kërkosh nuk është i paprekshëm, domethënë nga aspekti ligjor, sepse mund të jetë edhe kështëpërdorim, domethënë një detyre, kur definitivisht nuk mund të kuptoj a është çështje personale, për zëm, i kryetarit bordit, apo ka interesat të ndryshme, të ndërlidhura, ato nuk mund t'i paragjikoj, por është e pakuptueshme që një punë e mirë të ndërpritet në gjys dhe t'i hapet rrugë një mas punë, për shkak. Kur jemi te kjo pjesë, do të thotë, e ankesave të bordit, sa mendoni se bordi do të ankohet, do të thotë, nëse verse do të fillon punën dhe a mendoni që fillimi i punës suaj do të ketë, do të thotë, ankesa më të mëdha nga bordi i Shoqërisë Kukës? Po them edhe njëherë që me bordin nuk ka qenë kontribus i zhvillimit, ka qenë ko pandemie dhe bordin nuk ka qenë përkras i punës ime, përkundër se ka qenë një pengesë, është marrë vetëm me raportet e auditimit, kur më shumë të i kom pasë nevojë për shumë për një përkraje. Deri sa ma herët kemi zhvillu shumë projekte, jenë dalë në gjysë, dhe një bordit tjilë me nëjë që është pak i dëmë shumë me qenë është në një pozicion të tjilë, sepse pasurët edhe mund të shihen. Po më nëjë është një ko që shkarkimi ka ndonë ko pandemije, dhe në vlugun më të madhë të punës, kur kemi fillu të amenajim shumë mirë pandemin, kemi bërë objekte ekstra ndërtimin e tyre, mëremetimin e tyre, që të bëtë zgjidhjet për pacientët, dhe jo futja e pacientëve në për në vertikali, ku ka pasë edhe infekcione më të madhë edhe të pacientët të stafit, por mendoj që puna e bordit është ta të ankohet apo jo, është në fakt një bord jo komplet, në bordin edhe në shkarkim ka ndodhë disa person, një person ka qenë e pensionume, ndërsa kryetari bordit nuk e di tash a ka komplet bordin, do në a ka kuarum për punën e më të tjeshme të ti, por për shpesaj që të haset në mirë kuptim, edhe nga institucionet tjera që ta kuptojmë edhe njerë që interesi për gjithë shumë mbi gjithë. Zhvillimi nuk është interesi individual, apo pozita e menajmentit të Shoqërisë Kukës, por është interesi përgjithshëm që të zhvilloheshën dhe si edhe kur njerëz janë të motivum me punu dhe pengohen që ta ushtrojnë një detyrim, po mëne një detyr e cila përkunder lodhjes arrijet që të ketë rezultate dhe të nalet, mendoj që është e dëmshme, do më edhe për shoqërinë, po është e dëmshme edhe për sistemin tonë shëndetësor, prandaj nuk më duhet lije, do më që të ketë dikush aq dur të lira, të bëj dame, për shembull, sepse shkarkimin, mund të themi, ka qenë një presedan, kur dihet që, onë atë ditë që ka ndodhë shkarkimi, kam qenë në mbledhje në qeverinë në një komitet për menaxhimin e Covidit, pa një hurinë e ministrit, merret një vendim në dorë nga një bord, dhe mendoj është një shkele, edhe shpresojmë që kur të mos ndodhë, menaxhmentit që li kemi punu si ekip mjaftë shumë, dhe në 3 vite, në vend se kemi mirë njohi, do më në për këtë punë, sepse rezultatet, po them edhe njerë, janë shumë të dushme, edhe ju si medi që keni përcilë shëndetësin, me nëjë ka qenë periudha ku vërtet është punu, që nga pas lufta, kemi një ngritje të shërbimeve, kemi funksionalizim të shërbimeve, dhe nëse tash i numrej ka të pa numërta, të fillu me infrastruktur, të fillu me ngritje të klinikave, ma shembol, po shembol, gastroenterologia. 3 vite nuk ka pas gastroskop dhe kolonoskop dhe pacient ka shku privat, tani kanë 4. Në ginekologi kemi blie histeroskop një pajisi cila 1.000 euro kanë pagu pacientët, tani është në kirurgi kemi blie shumë laparoskopa, në neurokirurgjinë kemi ngrit në 2 sala dhe ka qenë afer hekje e listës, ortopedia me 4 sala të reja ka stagnu, dhe mën ka qenë në përfundim e sipër. E shumë e shumë projekte tjera dhe shumë e shumë shërbimet të cilat kanë qenë në interes të qytetarit, në marrë shambull ambulansa specialistike, kanë qenë në përpodrume, kemi ngullë kam që atu ku ka pas pengesat ti me njajnojmë dhe një projekti që ka qenë me vitet të tona i ndërprem, kemi ngritur atë shërbim dhe tani ambulansa specialistike kemi të digitalizume, kemi të reja, kryen dikon rrëth 1.000 vizita në dite që mehere kanë qenë vetëm 200. Marë shembul kardiologjin në invazive, jenë po 3.500 intervenime apo procedura invazive që nuk i ka asë një vend në region. Dhe kjo është një krenari për shëndetësin që kemi qenë drejt
një rrugë e cila neve na bën të ndihemi mirë dhe të jemi të barabartë domthonë me vendet që na rrethojnë dhe arritjes së një shëndetësie më moderne dhe më të lehtë dhe më të qasshme për të gjithë pacientët. Po besoj dhe shpresoj se do të vendoset, do thot, më e drejta e mundshme sa përket kësaj teme. Dhe krejt, në fund, dëshiroj të diskutoj pak jashtë kësaj teme sa përket shkarkimit, pasi që gjatë kësaj kohë ti ke qenë nga afer me pacientët, pasi që ke qenë, do thot, në detyr me uniform. Si ka qenë kjo periudhë për ty dhe në përgjithësi, si po menaxhohet kërë partë? Mund të themi që është një zhgënjim mirovës, sepse reporti kardiologjisë invazive fare nuk ekziston tani. Do më një klinik e cëlla vërtet ka qenë, jemi krenu me atë klinik, tani mund të ishe një shtretin në për koridore, është ngulfat, do më nuk mund të thirën të ashtë pacientë në përvese 2-3 nga lista e pritjes. Mjekimi e intensiv qendror është reduku kapacitetit nga 27 shtrete në 12, pacienti 13, do të kërkoj dikon për institucione private dhe do të kushtoj 1000 euro natë, pezon. Pacientët të smurë nga zemra, nëse nuk kemi hapësira ku të trajtojmë, atëherë dihet se ku të shkojmë. Interesi kujna do tjetë kjo të vonë. Luftojmi që ta bëjmë punën në atë njërë që të gjithë pacientët të kenë ku të vinë, mos të hargjohan, sepse dim që varfënimi maj madhe i qytetarëve të Kosovës e rrët pikërish për shkatë kësë mundjes. Nëse vlera e një shërbimi që shpesh ka ndodhë, bezom një disekacion apo një qarja ortës, ka kushtu 28 mjera në privat. Dhe në institucionin publik ju ka mundësu që ta bëj gratis, dhe më pas një participim. Dhe kjo është e që neve në banë të jemi të motivum për me punu, kur shofim rezultatet, dhe në teren që pacientët i shofim që vërtet për ju lehtësohen dhimbjet dhe sëmundjet, dhe në anën tjetër, ndihemi vetën shumë keq, kur jemi të pamundur do mund të ofrojmë ato shërbime, dhe po shpresoj gjithmonë që të arrihet një stad kur do të ketë mirëkuptim, do të haset mirëkuptim dhe vërtet të shtyjmë proceset për para, të mos ketë më bordë kur nga aspekti nuk e di çfarë, po thëmë edhe njëra është çështje personale ndaj një individi apo kryetarit apo e nuk e di çfarë interesi do anë që një punë të mirë të anash në gjysë dhe shkarkohesh pa një mirë njohje. Atëherë zotri, si ju faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë.